Letërsia klasike në Radio Ngjallja. Vëllezrit Karamazov, Fjodor Dostojevski. Libri i dytë, kapitulli i parë. Një takim, kreti pa vend, ardhja në manastir. Ishte një ditë mrekullueshme, e ngrohtë dhe me diell. Ishte fundi i gushtit. Takimi me murgun e vjetër u la pas meshës së vonë, rreth orës 11:30. Vizitorët tanë nuk morën pjesë në mesh. Erdhën në mbarim të saj. Zbritën nga dy pajton. Në të parin rrinte ulur Pyotr Aleksandrovich Miusovi. Një pajton shumë luksoz, ky i tij që tërhiqej nga dy kuaj të shtrenjtë. Bashkë me të erdhi një kushëri i tij i largët, një djalë i ri, rreth të 20-tave. Quhej Pyotr Fomich Kalganov. Djaloshi përgatitej të hynte në universitet. Miusovi, tek i cili ai banonte përkohësisht, përpiqej t'ia prishte mendjen dhe ta merrte me vete jashtë shtetit, në Zyri apo Jen. Aty të regjistrohej në universitet. Djaloshi ishte në mëdyshje, duke i menduar dhe disi i shpërqendruar. Kishte fytyrë të këndshme, trup të lidhur, ishte shtatë lartë. E kishte bërë zakon të shihte ngultas në një pikë dhe, si që ndodhë rëndom me njerëzit e shpërqendruar, i ndodhte që të shihte drejt në sy, për një kohë gjatë dhe mos të të vinte re. Qëndronte i heshtur. Lëvizjet i kishte të ngathta. Por i qëllonte që i ndodhur një për një me dika, bëhe fjalë shumë, fliste i rëmbyrë, dhe qeshte me të madhe, pa e ditur as vetë përse. Veç se humori i mirë i ndryshonte shpejt. Nga zëllimi ati i shuaj po aq shpejt si i kishte ardhur. Dishej kur doherë mirë, e shihje gjithmonë të tapinosur. Kishte një pasuri të tijën dhe priste që ajo t'i shtohej dukshëm. Aljoshën ai e kishte mik. Pajtoni tjetër ishte i vjetër dhe kaba. Ishte marrë me qera, në të që në mpreur dy kuaj çilë e gërdallë. Ky mbeti shumë prapa pajtonit të Miusovit. Në të udhëtonin Fjodor Pavlovici me të birin, Ivan Fjodorovicin. Qysh më pari që njoftuar vendi dhe koha e takimit dhe Dimitri Fjodorovicit, por ky do të vinte pak më vonë. Pajtonët i parkuan pran murit të manastirit, afër hotelit, dhe hynë në portën e manastirit në këmbë. Përveç Fjodor Pavlovicit, tre të tjerët, me sa dukej nuk kishin parë ndonjëherë manastir me sy, kurse Miusovi mund të kishte 30 vjet që nuk kishte qenë në kish. Shihte rreth e rrotull me kurreshtje, por dhe me një farë mos përfillje e shpengim të shtirë. Syri i tij mprehtë, vuri re se përveç ndërtimeve kishtare dhe atyre të banimit që ati ju dukën krejt të rëndomta, në brendësinë e manastirit asgjë tjetër të veçantë nuk kishte. Besimtarët e fundit ishin duke dal nga kisha. Hiqnin kapelat dhe bënin kryqin. Përveç njerëzve të thjeshtë, kishte edhe besimtar nga të shoqërisë së lartë. Ishin dy apo tri zonja dhe një general i shkuar në moshë që kishin zënë dhoma në hotel. Lypsarët
i rrethuan vizitorët tanë, për këta nuk u falën asgjë. Vetëm Petrusha Kalgunovi nxori nga kuleta 10 kopekshe, dhe disi i hutuar, ashtu shpejt e shpejt, ja futi në dorë një gruaje dhe porositi, nda jeni barabar. Askush nga ata që e pan nuk foli. Prandaj, edhe ky nuk kishte pse të shqetësoj. E pra jo bëri që, si kur e turfulloi, dhe e çoroditi në të njëjtën kohë. Një gjë po i habiste. Pritej që të dilte t'i takonte dhe t'i shoqëronte dikush nga të manastirit. Pritej që për ta të tregoj respekt dhe vëmendje veçanë, sepse njëri syresh i kishte falur manastirit 1000 rubla. Një tjetër ishte çifligar shumë i pasur dhe njeriu më i shkolluar i atyre anëve. Prej ti, këta të këtushmit vareshin, sidoqoftë, lidhur me të drejtën për të peshkuar, apo edhe për të prerë dru në pyll. Procesi gjyqësor për këto çështje kishte mbetur ende i hapur. Vizitorët tanë nuk kishte dalë t'i priste asnjëri prej krerëve të manastirit. Mjusovi shikte i shpërqendruar pllakat e varreve pranë kishës dhe po bëhej gati të thoshte se këto varre duhej t'u kenë kushtuar shtrenjtë familjarëve, qoftë edhe thjesht për sigurimin e lejeve të varrimit në këtë vend të shenjtë, por para pëlqeu të heshtëte. Ironia pa të keqe, liberalit sa ka që shëndërrua në zemrim. Dreqje e martë, as ndonjë që ta pyesim se ku duhet të vemi nuk po na zën syt në këtë humbtir. Edhe duhet shpejtuar se mund të vonohemi në takim. Tha me dhëmbët e shtrënguar si kur ti ishte duke folur me vete. Në këtë kohë, ju ofrua një zotëri i moshuar, i shogët, veshur me një mantel veror të gjerë dhe i pa me ëmbëlsi. E ngriti pak kapelen dhe foli me një përshpërim që të kujtonte lëpirjen e buzëve pas ngrënjes së mjaltit. Ju paraqit me fjalët: Maksimov, çifligar nga Tula. Në çast, ky mori përsipër kujdesin e shoqërimit të vizitorëve. Murgu i vjetërzosi ma, banon në qelinë e tij, veç të tjerëve. Një 400 hapa larg manastirit, prapa Zabelit. Edhe unë e di që banon prapa Zabelit, ja ktheu Fjodor Pavloviçi. Vetëm se rruga nuk më kujtohet mirë. Kam kohë që nuk kam qenë. Ja do të futemi te kjo porta, do të kalojmë Zabelin, shkojmë. Më lejoni që t'u priu, ja është këtu. Këtu. Hynë në portë dhe ecën në përshtegun e pyllit. Çifligari Maksimov, një burrë rreth 60-tave, nuk ecte. Po gati vraponte për brityre, duke e vështruar gjithë secilin drejtë në sy, me një kurreshtje drithëruese të çuditshme. Sytë shqyrë i dukeshin si prapa një lupe zmadhuese. E dini si është puna? Duam të takohemi me murgun e vjetër Zosima për një çështje tonën, i foli me të rëndë Mjusovi. E morëm pëlqimin e takimit personalisht prej ti, kështu që ju falenderojmë për shoqërimin, por brenda me ne nuk duam që të hyni. Unë isha tek ai një kavaleri përkryer dhe çifligari përplasi gishtat në ajër. Ju për çfarë kavaliere keni fjalën? E pyeti i çmëritur Mjusovi. Për murgun e vjetër Zosima. Për atë të mrekullueshmin e kam fjalën. Është nderi dhe krenaria e manastirit e njëri. Është njëri nga të murgjit e vjetër që... Por ligjëratën e ditë hallakatur, e preu në mes një murg shtatë vogël me kapuçin e zhgunit në kokë, shumë i zbet dhe i dobët. Fjodor Pavloviçi edhe Mjusovi ndalën. Murgu ju përkull deri në tokë me një mirësilje të përsosur dhe shqiptoj këto fjalë. Ati ynë, i gumeni, pasi ta keni përfunduar vizitën tuaj në qelinë e murgut të vjetër, ju fton të gjithëve për drek, jo më vonë se sa ora 1. Edhe juve po ashtu, ju drejtua i Maksimovit.
Ftesën duaj e pranoj, pa tjetër që do të vi, ja ktheu me zët lartë Fjodor Pavloviçi, i gëzuar nga vëmendja që po tregoj ndaj tij. Po pa tjetër, ju a kujtoj që kemi dhënë fjallën e nderit, se do të cilëmi si njerëz. Po ju, Pjotr Aleksandrovic, do të vini? E pse jo? Se unë, pse erda që të njëje me zakonet e këtushme? Ndaj, vetëm një gjëmër shqetson, Fjodor Pavlovic, që unë këtu jam bashkë me ju. Po Dimitri Fjodorovic, se përse nuk po duket? Më mirë të mos vi. Mos pandehni se më pëlqen katra ure që keni kurdisur të bani. Pandehni se më gëzon kjo prania juaj këtu. Ndërsa duke ju drejtuar murgut shtoi. Do të vim për drek. Falenderoheni në emrin tim, Ati Gumenin. Ndoqët letërsia klasike në Radiongjallja, Vëllezërit Karamazov, nga Fjodor Dostojevski.